Mos konsumoni alkol nëse keni vendosur që natën festive të fund vitit keni ndërmend të përdorni makinën. Policia nuk do të tolerojë as këtë ditë madje masat ndëshkuese mund të kushtojnë shtrenjtë. Drejtori për rendin dhe sigurinë publike Albert Dervishi i bën apel qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm. Nuk do të ketë tolerancë në drejtim të mos respektimit të dispozitave të ligjit. Ligji do zbatohet me konsekuencë dhe në të gjitha rastet thirrja shkon për të gjithë qytetarët shqiptarë që të kufizojnë përdorimin e pijeve alkolike, të respektojnë kërkesat e kodit rrugor. Në vazhdim e masave të ndërmarra për të shmangur incidentet, zyrtari i lartë i policisë thotë se një vëmendje është kushtuar dhe përdorimi të fishek zjarëve. Nga strukturat vendore të policisë, por dhe drejtoria e përgjithshme e policisë, është dërguar një letër porosi lidhur me kontrollin e të gjithë subjekteve që tregtojnë fishek zjarë. Mjetet piroteknike do të jenë të lejuara vetëm në kushtet që i përcakton ligji dhe në përmasat që i ka përcaktuar ligji në personat dhe subjektet që janë të licencuara. Sipas Dervishit, masat janë marrë në pikat kufitare ku janë shtuar kontrollet ndaj hyrjes së personave me precedent penal, por edhe për të shmangur radhë të gjata. Do të përforcohen shërbimet e kontrollorëve në mënyrë që postet e punës të jenë të dubluara, jo vetëm për të krijuar lehtësira, domethënë në kalimin e qytetarëve shqiptar apo të huaj që vinë të festojnë në Shqipëri, por edhe për të bërë një kontroll të imt dhe të rrept ndaj të gjithë personave të cilët kanë precedent. Ndërkohë, për disa ditësh e gjithë policia e shtetit ka kaluar në shërbim të përforcuar, ndërsa në ndihmë të forcave të rendit janë angazhuar dhe efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat operacionale.